Moti vjen me surpriza, zbuloni se si do të jenë temperatura deri në fund të tetorit. Fundjavën që lan pas, në shumë qytete të Shqipërisë pam njerëz duke bërë plazh. Moti ngroti shtyva ata të shkonin drejt plazhit dhe të shumë ishin edhe turistët e huaj në vendin ton. Sa i përket kësaj jave, moti thuaj se do të vazhdojë të jetë i njëjtë. Moti parashikohet të jetë i kthjellët dhe pa rreshje shiu. Temperatura do të variojë nga 6 deri në 29 gradë Celsius.